Ditën e sotme, maturantët në mbar vendin janë ushtruar provimit të lëndëve me zgjedhje. Një vit i vështirë i kushtëzuar nga masat kufizuese anti-Covid, që kanë sjellë dhe zhvillimin e procesit mësimor të alternuar, ku kanë bisedoruar forma online. Mësuesja Valbona Xhani tregon se ka qenë një sfidë për maturantët dhe jo vetëm, që fal bashkëpunimit ka rezultuar i suksesshme. Realisht ky vit mësimor ka qenë goxha i vështirë, krahasimisht edhe me vitin tjetër, pra vijonte të kishte vështirësitë. Pavarësisht se vitin tjetër ne u përballëm për herë të parë me pandeminë dhe me mësimin online dhe me shumë gjëra që nuk e njihnim, sigurisht që këto vit ishin diçka më ndryshe, por vështirësitë ishin të shumta. Fakti që edhe disa prej fëmijëve për shkak të mundësisë nuk i kishin të plota për internetin apo telefonat e ndryshëm, megjithsesi ne ja kemi dalë me shumë sukses, duke patur një mbështetje të fortë, jo vetëm nga stafi, jo vetëm nga drejtoria e shkollës, por edhe nga prindrit. Kanë qenë shumë bashkëpunues, kanë me gjitha mundësitë e tyre janë munduar që të plotësojnë kushtet e fëmijëve të tyre për internetin, për telefonat, për gjithçka, dhe besoj se ja kemi dalë me sukses me gjithë punën, angazhimet dhe gjithçka që kemi bërë me dëshirë edhe me sakrificë për fëmijët që këtë vit shkollor ta mbyllnin si gjithë vitet e tjera, normalisht si gjithë vitet e tjera shkollore, por pa dashur të anashkalojmë këtë pjesën e pandemisë, që sigurisht i ka penalizuar pak. Provimi i fundit i maturës shtetërore është paraprirë nga konsultimet për maturantët, të cilët pas kësaj sprove përmbyllin këtë cikël studimesh. Janë zhvilluar konsultime në shkolla, nxënësit kanë patur përkrahjen e zyshave për çdo paqartësi që kanë patur, jo vetëm në konsultime, jo vetëm në armësimi, por edhe në grupet e tyre të WhatsAppit kanë patur komunikime të shumta për gjërat që ata kishin të paqarta, duke patur gjithmonë pra një mbështetje dhe them që janë goxhat përgatitur dhe them që do dalin përsëri shumë mirë, do të jemi ndër shkollat më të mira, maturantët tanë kanë rezultate të shkëlqyera si gjithmonë. Pas protestave të ditëve të fundit mbi provimin në lëndën e matematikës, që sipas maturantëve i penalizonte për pasaktësi dhe nivelin e vërtetësisë, ata janë rikthyer ditën e sotme në shkolla për testimin e lëndëve me zgjedhje. Në Durrës janë rreth 2700 maturantë që janë ushtruar provimit, ndërsa procesi nuk ka shfaqur problematika.